Ju përshëndesim të nderuar shikues, është edicioni i lajmeve i orës 16:30 në studio jam me kolegun Edvin Paruca. Përshëndetje Paruca. Përshëndetje Ola, jemi me Ola Bruko në këtë edicion, ndër të tjerë do të ndiqni. Përplasje mes presidencës dhe kuvendit thellohet edhe më shumë sa u takon emrave të antarëve të gjykatës kushtetuese. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar Marsida Xhaferllarin, ndërsa kuvendi njeh si zgjedhje presidentit pas tejkalimit të afatit emrin e Arta Vorpsit. Kandidatët për kryeprokuror, Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Olsian Çela paraqitën sot platformat e tyre para Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Arta Marku tha se ka dëshmuar që nuk ka varësi nga politika, ndërsa kandidatja Memçaj tha se do të zbatojë reformën në drejtësi. Për Olsian Çelën, prokuroria do të ketë fytyrën e tij. Ministrja e Financave deklaroi se me buxhetin e vitit 2020 mbështet arsimin dhe shëndetësinë, por ish ministri i Financave tha se ky buxhet nuk parashikon rritje pagash, pensionesh apo investime të reja. Ai ka kërkuar gjithashtu të rishikohet rritja ekonomike. Presidenti Meta ka deklaruar se me gjithë refuzimin e Francës për negociatat, Shqipëria është e bindur se ka mbështetjen e saj për integrimin në Bashkimin Evropian. Ndërsa kryeministri Rama tha se nuk është e thjeshtë të jetosh me goditjen e rëndë të mosmbajtjes së premtimeve, por shtoi se Shqipëria do të vazhdojë të njëjtën rrugë. Është çelur sot në Tiranë edicioni 22 i panairit të librit, ku prezantohen 100 ekspozues, botues e institucione kulturore. Botuesit kërkojnë nga shteti më shumë vëmendje për librin. Një ditë para ndeshjes me Andoran, trajneri kombëtar Edi Reja tha se ky ekip nuk duhet nënvlerësuar. Përjashtoi të ketë revolt nga lojtarët, duke sqaruar se Xhaka dhe Grezda u vetë përjashtuan. Venecia po përballet me përmbytje të mëdha për shkak të rreshjeve të dëndura të shillt, çfarë ka shkaktuar vdekjen e 2 personave. Uji ka arritur nivelet më të larta në më shumë se 50 vjet. Ishin disa përgjigjerimeve të fundit, le të flasim tani gjerësisht. Kaos institucional për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese dhe bërjen e saj funksionale. Vetëm 2 ditë pasi kuvendi zgjodhi me votim si antar nga lista e paraqitur nga KED Elsa Toskën dhe Fiona Papajorgjin, kreu i shtetit dekretoi emërimin si antare të gjykatës kushtetuese të Marsida Xhaferllarit, emrin e 4 të renditur në listë. Dekretimi i Xhaferllarit është bërë sapo kreu i shtetit ka mbërritur në Shqipëri pas një vizite që Meta zhvilloi në Francë. Në faqen e presidencës është publikuar dekreti ku thuhet se dekretimi është bërë në mbështetje të Kushtetutës së Shqipërisë për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit thotë se pasi u njoh me të gjithë praktikën dokumentare të vendimarrjes dhe vlerësimit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi për kandidatët e mbetur në garë dhe pas zgjedhjes nga kuvendi në datë 11 nëntor të 2 antarëve të gjykatës kushtetuese, vendosi të dekretoj si antaren e tij të dytë në gjykatën kushtetuese Marsida Xhaferllarin. Por për mazhorancën, kreu i shtetit ka kaluar afatet kushtetuese më datë 8 nëntor dhe bazuar në kushtetut në mungesë të shprehjes së presidentit me dekret, emri i parë i renditur në listën e paraqitur nga KED, në këtë rast Arta Vorpsi, kaloi automatikisht si antare e gjykatës kushtetuese. Mbetemi tek reforma në drejtësi, institucionet e reja. Kandidatët për kryeprokuror Arta Marku, Fatjona Memçaj dhe Olsian Çela paraqitën sot platformat e tyre përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ata aspirojnë postin e prokurorit përgjithshëm, duke folur për përkushtim, profesionalizëm dhe punë larg ndikimit nga politika. Gjatë tyre 2 viteve të punës time, unë kam punuar në kushtet e një presioni të madh politik, mediatik, me kompetenca mjaft të kufizuara, në mungesë të plot të institucioneve të reja kushtetuese. Pra pas një lloj mekanizmi për të bërë të mundur ushtrimin e funksioneve. Unë kam dëshmuar mjaftueshëm që nuk kam varësi nga politika. Jam anatemuar shumë për të kundërtën. Dhe kjo gjë është bërë sa herë ka pasur një rast veçantë për t'u trajtuar, një rast publik, me interes për opinionin.
Megjithatë, në momentin që rastet, çështjet janë trajtuar, janë zgjidhur, unë në më shumë se një rast e kam vërtetuar plotësisht të kundërtën. Më duhet t'ju përmend këtu rastin e fundit që është dhe më i afërmi për një vendimarrje të sektorit dhe kriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme për kryetarin e Bashkisë Vorë. Nuk është tregues i vogël dhe nuk është tregues i një varësie politike. Aq më tepër që unë isha në një periudhë kandidimi, në një periudhë zgjedhje. Dhe është e qartë që nuk kam varësi nga politika dhe nuk kam vepruar asnjëherë e varur dhe për të arritur qëllimet mia personale. Kam bërë detyrën ashtu siç unë di ta bëj, duke respektuar parimet e mia dhe vlerat më të larta. Kam pasur vetëm mbështetjen atyre njerëzve që ndajnë me mua të njëjtat vlera të larta morale dhe profesionale. Kam pasur vazhdimisht dhe mbështetjen e faktorit ndërkombëtar dhe me mbështetjen e tyre jam zgjedhur. Dhe nuk kam pasur mbështetje politike, për këtë t'jeni të bindur. Mbështetjen e faktorit ndërkombëtar e kam pasur dhe gjatë gjithë 2 vjeçarit të ushtrimit të aktivitetit tim. Çfarë mendoni atëherë për veten tuaj? Që 2 instituciona kanë shkelur ligjin duke ju emëruar ju. Ka ndonjë vlerë të jashtëzakonshme profili juaj që këto 2 institucione kanë arritur, e para t'ju propozoj dhe e dyta t'ju dekretoj? Faleminderit. Për mua nuk ka patur shkelje ligji. Kam konkuruar për vendin ku jam në Këshillin e Lartë të Prokurorisë së Kohës, që ka qenë i përbërë vetëm nga prokuror të 3 niveleve. Zotëri me eksperiencë të jashtëzakonshme në detyrë dhe që nuk janë nga ato që kanë shkel ligjin dhe që shkelin ligjin. Ka marrë 5 vota nga 6 votat e nevojshme. Mbi këtë votim që është bërë në Këshill, janë propozuar nga prokurori i përgjithshëm i kohës tek presidenti i Republikës, që në Këshill ka pas përfaqësuesin e vet, pa të drejtë vote, por përfaqësuesin e vet. Presidenti i Republikës ka dëgjuar të gjithë çfarë është diskutuar në Këshill, sepse thash ka pas përfaqësuesin e vet, dhe ka lëshuar një dekret për emërimin tim në detyrë. Shkaku pse kanë ekzistuar kjo lloj gjëje që ju më thoni e keni dëgjuar dhe e keni ndjekur, janë shkaqe të tjera. Nuk kanë të bëjnë fare me lishmërinë e emërimit dhe me lishmërinë e veprimtarisë të gjithë atyre individëve që më kanë emëruar. Në një moment kundërshtish mes presidentit dhe kuvendit për antarët e rinj të gjykatës kushtetuese, vihet në pikpyetje nëse kreu i shtetit do t'i pres apo jo në ceremoninë e betimit 2 antarët e zgjedhur nga kuvendi. Ligjvënësja socialiste Monela Felaj thotë se presidenti duhet ta zhvillojë këtë ceremoni e cila është e sanksionuar në kushtetut. Pasi morën mbështetjen e deputetëve në parlament, 2 antarët e zgjedhura të gjykatës kushtetuese, Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji, duhet të betohen para presidentit të Republikës. Këtë procedurë përcakton qartë Kushtetuta e Shqipërisë, sipas të cilës gjyqtari i gjykatës kushtetuese fillon detyrën pasi bën betimin para presidentit të Republikës. Po ashtu edhe ligji organik i gjykatës kushtetuese përcakton të njëjtin akt për antarët e rinj të kushtetueses para marrjes së detyrës. Deputetja socialiste Monela Felaj, juriste në profesion, thotë se kreu i shtetit do duhet ta zhvillojë këtë akt. Sa herë që ka pasur situata të tilla që publikut janë dukur bllokuese dhe kur publiku nuk ose ka pasur një pritshmëri të madhe nëse gjëja do ndodhte ose jo, në fakt nuk ka ndodhur kataklizmoja. Pra, unë mendoj që ceremonia do ndodhë sepse thash, është qartësisht e shkruar në kushtetutë dhe në ligj, është një gjë që presidenti i Republikës organizon për gjithë funksionarët e institucioneve kushtetuese dhe jo vetëm. Dhe nga ana tjetër nuk ka asnjë arsye sepse thash për të 3 kandidatët që i shtohen rishtas së gjykatës kushtetuese, 2 janë pjesë e zgjedhjes së Kuvendit të Shqipërisë, zgjedhje e cila natyrisht nuk ka asnjë arsye që të cënohet në një rast hipotetik të bllokimit të ceremonisë formale të betimit.
Deputetja socialiste konsideron të lishëm vendimin e kuvendit për votimin e 2 antarëve të reja të gjykatës, sikundër edhe emërimin e Arta Vorpsit fal mekanizmit zhbllokues për këtë institucion, pasi presidenti nuk e dekretoi brenda afatit 30 ditor. Kuvendi i Shqipërisë vendosi të përzgjedh nga kandidatët që ishin pjesë e listave që i takonin Kuvendit të Shqipërisë. Sepse natyrisht ka qenë një detyrim, edhe është një detyrim ligjor për Këshillin e Mbretëror në drejtësi që për çdo vakancë, sipas aplikimeve që bëhen mbas shpalljes së çdo vakance, të bëjë renditjen përkatëse të kandidatëve dhe duke zbatuar radhën që një herë ka të drejtën e zgjedhjes presidentit Republikës, pastaj Kuvendi i Shqipërisë, pastaj gjykata e lartë, në këtë mënyrë të adresonte edhe këto lista. Dhe kjo gjë ka ndodhur. Pra, Kuvendi i Shqipërisë ka vendosur në listën e kandidatëve që i takonin Kuvendit të Shqipërisë. Me votimin e Toskës dhe Papajorgjit nga kuvendit, dekretit pa kohë më parë nga presidenti Bërbesnik Muçin, shpalljes në fletorin zyrtare të Arta Vorpsit dhe prezencën e Viktorit Tushës në gjykatë, institucioni kryesor i drejtësisë shqiptare arrin në 5 antar. Por gjykata kushtetuese ka të pamundur të marrë vendime pasi nevojiten të paktën 6 gjyqtar. Në gjykatën kushtetuese janë në pritje për shqyrtim çështje të nxehta, duke nisur nga vlerësimi për zgjedhjet e 30 qershorit, mandatin e presidentit Meta nëse parlamenti do votojë shkarkimin e tij, apo ligji për teatrin kombëtar. Ndryshe, mendon sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Çlirim Gjata, deklaron se presidentit Meta e linde drejta ta rrëzojë vendimin e kuvendit, pasi zgjedhja e antarëve të rinj gjykatës kushtetuese është bërë me hile. Ai thotë se Rama po kërkon të kapë gjykatën kushtetuese për shkakun se me funksionimin e saj do të marrin përgjigje shumë nga çështjet që kanë mbetur pezull që prej 3 vitesh. Antarët e rinj të gjykatës kushtetuese janë zgjedhur me hile. Ky është mendimi i sekretarit për çështjet ligjore në PD Çlirim Gjata, i cili në një intervistë për News24 tha se kuvendi ka përshkelje të kushtetutës në zgjedhjen e antarëve të rinj për gjykatën kushtetuese. Sipas tij, edhe Këshilli i Emërimeve në drejtësi ka kryer shkelje në këtë proces. Kur ndërkombëtarët u nisën për të bërë reformën në drejtësi, se praktikisht ata e kanë bërë, thelbi i reformës drejtësi është ndërtuar edhe në përmbajtje nga ndërkombëtarët. Ata nuk dinin një gjë. Shqiptarët a hedhin te gjërat e vogla dhe pa i numëruar, po vinë vetëm tek e fundit e gjykatës kushtetuese, se lere pastaj të shkojmë zgjedhja e prokurorit përgjithshëm të përkohshëm. Gjitha janë hile të vogla, që as si merrte mendja ndoshta ndërkombëtarëve, edhe rasti i gjykatës kushtetuese është tipik me hile të vogla për të kapur gjykatën kushtetuese. E njëjta shumë e thjeshtë. Ne ju tregoj, ne 179.2 e kushtetutës, vetëm po ta lexoj. Antari i parë për të zëvendësuar në gjykatën kushtetuese emërohet nga presidenti i Republikës, i dyti zgjidhet nga kuvendi, i treti nga gjykata e lartë me radhë. Parlamenti në këtë rast, bashkë me KD-n, kanë bërë disa shkelje kushtetuese. E para, nuk i ka quar KD-ja listat në të njëjtin datë, po ka bërë këtë hilen që t'i digji dhe afati i presidentit. E dyta, parlamenti ka marrë 2 lista, një me 2 emra dhe ka votuar për një person, që është kundërshtim me ligjit se duhet ketë minimumi 3. E treta ka votuar për 2 personat njëjtën kohë, duke djegur radhën e presidentit. Sipas kushtetutës, antarët e rinj të kushtetueses duhet të betohen përpara presidentit që të fillojnë detyrën e tyre. Sipas Çlirim Gjatës, betimi para presidentit është një akt kushtetues, pa të cilin ata nuk mund të quhen antar të kësaj gjykate. Një KQZ i nderuar, një ndërmarrje zgjedhjesh, se është institucion administrativ i thjeshtë, nuk është as kushtetuese as gjë. Një ndërmarrje që merret me zgjedhjet e Shqipërisë, tha nuk e zbatoi dekretin e presidentit, se është antikushtetues dhe kam të drejtun ta bëj këtë. Ulmi, ha. Gjithë institucionet me OSBE, me gjithë thanë që duhet ta çutojë gjykata kushtetuese. Qofse një ndërmarrje zgjedhjesh pas ka drejt mos zbatoi dekretin kushtetues të një pushteti kushtetues, po vetë presidenti pas ka drejt i thotë unë s'ta zbatoj vendimin tënd, s'është antikushtetues. Në mungesë të gjykatës kushtetuese për rreth 3 vite, janë të shumta çështjet që ajo pritet të shqyrtojë në momentin që do të nisë nga funksionimi. Sipas Gjatës, kjo është arsyeja sepse kryeministri Rama kërkon të kapë institucionin që i vë vulën shumë prej çështjeve më të debatuara në vend, siç janë zgjedhjet, shkarkimi i presidentit, prishja e teatrit e të tjerë. Se i duhet gjykata kushtetuese e Ramës, sepse është impiçmenti i presidentit, që do ta kenë dorë këta gjyqtarë që po zgjidhen kështu, është data e zgjedhjeve, dekreti për anullimin e zgjedhjeve dhe caktimin e datës së re, janë zgjedhjet e 3 qershorit, është marrëveshja e detit, kemi Jugosllavinë e re, pasi liderët botëror të Shqipërisë e të Serbisë që po na bëjnë prapë Jugosllavinë. Gjitha këto do kalojnë për parlamentin e gjykatës kushtetuese, çdo lloj marrëveshje. Dakor, e sa të tjera pastaj ligji për teatrin me 200 milionë euro për t'u pastruar. Pra ka shumë gjëra që do kaloj, prandaj po lufton Edi Rama.
Gjata hodhi akuza edhe ndaj kryetarit të KED-s Ardian Dvoranit, sipas të cilit ky person nuk ka magjistraturë e sipas ligjit nuk mund të jetë në krye të këtij institucioni. Projekt buxheti i vitit 2020 është prezantuar në Komisionin e Ekonomisë nga Ministra e Financave Anila Denaj. Sipas Denajt, arsimi dhe shëndetësia do të kenë fokusin kryesor gjatë 2020-s, por kryetari i Komisionit të Ekonomisë Arben Ahmetaj kritikoi Ministrinë e Financave, teksa tha se 2020-a duhet të ishte planifikuar në këtë vit një rritje pagash dhe pensionesh, por edhe projekte të reja në infrastrukturë. Buxheti i vitit 2020 do të ketë në fokus dy sektor, arsimin dhe shëndetësinë. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, Ministre e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj tha se fondet e arsimit janë rritur me 9% krahasuar me këtë vit, ndërsa ato të shëndetësisë me 5%. Zërin kryesor të arsimit i alokohen 3.3 miliard lekë më shumë se buxheti i 2019. Sektori i dytë, po aq i rëndësishëm dhe me një mbështetje më të lartë buxhetore është sektori i shëndetësisë. Por ish ministri i Financave, njëherë kryetari i Komisionit të Ekonomisë Arben Ahmetaj, bëri oponencë në komision. Ahmetaj tha se në buxhet nuk është parashikuar asnjë projekt i ri. Nuk ka asnjë rrugë të re të hapet nga investimet publike, por më rezulton që është shtyrë e një pjesë e punëve nga viti 2021 në vitin 2022. Buxheti i vitit 2020 nuk parashikon ndërtimin e asnjë vepre të re në infrastrukturë, por sipas ministres Denaj mbështet projektet e nisura. Ashtu se dhe për vitin 2019, edhe në vitin 2020 do të ketë përparësi financimi projekteve në vazhdim, duke synuar mbylljen e tyre në 2021. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë kritikoi Ministrinë e Financave edhe për mos përfshirje në buxhet të rritjes së pagave dhe pensioneve. Kërkoi qeverisë të reflektoj për vitin tjetër dhe për vitet e ardhshme, ku të mendoj për njerëzit në nevojë, me paketa sociale, me bonus pensionistësh dhe me rritje pagash dhe me rritje investimesh. Ne jemi parti e majtë që drejtojmë vendin dhe do avancojmë me politika në mbështetje të njerëzve, të qytetarëve në nevojë. Fakt ky që pranohet edhe nga Ministre e Financave Anila Denaj, por ajo thotë se qeveria ka marrë masa lehtësuese për shumë sektor. Është e vërtet që në pamje të parë buxheti nuk sjell qasje të politikave të reja sociale, por më lejoni të them që këtë vit politikat sociale nuk kanë munguar gjatë gjithë këtij viti. Te njëjtën në komision pritet që Ministre e Financave Anila Denaj t'i kthejë përgjigje rreth 100 pyetjeve që deputetët e majorancës dhe opozitës së re kanë përgatitur për projekt buxhetin 2020. Presidenti i Republikës Ilir Meta deklaron se pavarësisht se Franca dha një jo për hapjen e negociatave për Shqipërinë, Parisi zyrtar mbështet vendin tonë reformat në funksion të integrimit evropian. Në intervistën për Radio France International, kreu i shtetit thotë se Shqipëria ka shumë besim tek mbështetja e Gjermanisë dhe Francës. Pavarësisht vendimit refuzues të presidentit francez Emmanuel Macron për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore në Bashkimin Evropian, presidenti Ilir Meta thotë se Parisi zyrtar mbështet integrimin evropian. Në një intervistë dhënë për Radio France International, kreu i shtetit shqiptar thekson se Shqipëria ka shumë besim tek mbështetja e Gjermanisë dhe Francës. Kjo nuk është hera e parë që Franca ka kërkuar vendeve që aspirojnë për të bërë antarë të Bashkimit Evropian të jenë më efikase dhe më të qëndrueshme në plotësimin e reformave. Franca kërkon që procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian të kontrollohet dhe të monitorohet më mirë përpara se të mirëpresin antarët e rinj. Në të njëjtën kohë, ajo nxit vendet aspirante si Shqipëria ta thellojnë reformat në mënyrë që të jenë më të besueshëm, veçanërisht në fushat e migracionit, drejtësisë, luftës kundër trafikimit, krimit të organizuar e të tjerë. Ju e dini, gjeografikisht, Shqipëria dhe Ballkani janë në qendër të Europës, ndaj politikisht duhet të jemi pjesë e plotë e Bashkimit Evropian. Edhe pse në tetor Franca deklaroi veten jo në favor për nisjen e negociatave të pranimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, ne e dimë se Parisi na inkurajon dhe na mbështet në realizimin e përpjekjeve tona për të integruar me Bashkimin Evropian, përpjekje të bazuara në demokraci, zhvillim, stabilitet dhe bashkëpunim. I pyetur mbi deklaratën e presidentit francez të pak kohëve më parë se NATO është në një gjendje të vdekjes së trurit, Ilir Meta thotë se aleanca përballet me sfida të mëdha për të rishikuar vendimin e saj në situatë të vështirë botërore.
NATO është organizata më serioze, më e besueshmja, punon shumë për të mbrojtur dhe promovuar vlerat themelore, lirinë dhe paqen në Europë dhe në botë. Aleanca Atlantike përballet me sfida të mëdha për të rifituar vendin e saj në një kontekst të vështirë global. Të gjithë duhet të kontribuojnë në mënyrë më inteligjente për ta bërë NATO-n më të suksesshme në misionin e saj. Kreu i shtetit shqiptar u shpreh më tej se për të pasur një Europë të sigurt dhe të zhvilluar, Ballkani në të njëjtën kohë duhet të jetë i qëndrueshëm dhe paqësor. Kryeministri Edi Rama mbetet i zhgënjur nga refuzimi i Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Në një intervistë për revistën italiane Panorama, Rama tha se nuk është e thjeshtë të jetosh me goditjen e rëndë të mosmbajtjes së premtimeve. I pyetur për akuzat e opozitës shqiptare, Rama tha se dobësia e shqiptarëve konsiston në të kaluarën e mbrapsht. Kryeministri Edi Rama vazhdon të mos e fshesh gënjimin për vendimin e Këshillit Evropian që refuzoi hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një intervistë për revistën italiane Panorama, kryeministri shqiptar tha se nuk është as e bukur e as e thjeshtë të jetosh me goditjen e rëndë të mosmbajtjes së premtimeve. Franca, por mbi të gjitha Holanda dhe Danimarka na bllokuan. Unë e di se Parisi është një aksioner i shumicës në BE, por pozicioni i tij, megjithse i lishëm, ishte në lidhje me një rithemelim të përgjithshëm të Unionit dhe një rishikim të procesit të zgjerimit që nuk ishte objekti samitit. Nuk është se nuk e kisha menduar këtë pengesë, pjesërisht e prisja, por nuk është asnjëherë as e bukur dhe as e thjeshtë të jetosh me ndjesinë e plotë se je tallur. Në çdo rast, siç e përsëris gjithmonë, duhet të vazhdojmë në të njëjtin drejtim. Mbetet detyra jonë përballë brezave që do të vijnë. I pyetur për akuzat e opozitës shqiptare, Rama tha se dobësia e shqiptarëve konsiston në të kaluarën e mbrapsht. Më vjen shumë keq që dikush na pikturon kështu, por duke qenë vetë piktor, di që ne mund të marrim vetë përgjegjësinë për pikturën tonë. Nuk jemi një demokraci e re, por vuajmë edhe nga një kulturë e vjetër politike. Dobësia jonë konsiston në të kaluarën tonë të mbrapsht, që vazhdon ende të frenojë zhvillimin në pothuajse çdo sektor. Për këtë arsye, modernizimi i shtetit për mua është një përparësi absolute. Lidhur me çështjen e refugjatëve nga lindja e mesme, kryeministri Rama tha se duhet të tregohet kujdes me paragjykimet ndaj Ankaras në këtë drejtim. Turqia kërcënon Europën se do të rihap flukset e migracionit nga lindja e mesme, pikërisht përmes rrugës ballkanike. Ne kemi pasur gjithmonë një marrëdhënie të mirë me këtë vend. Në përgjithësi, unë do të tregoja kujdes ndaj paragjykimeve ndaj Ankaras. Turqia ndihmoi Bashkimin Evropian në një moment dramatik gjatë krizës së refugjatëve dhe ka të drejtë të kërkojë të respektohet për këtë. Roli i Turqisë mbetet shumë i rëndësishëm nga këndvështrimet të ndryshme për tërë Europën, do të thosha themelor. Intervista e kryeministrit Rama u realizua pas takimit që zhvilloi pak ditë më parë në Itali me homologun italian Giuseppe Conte. Venecia po përballet me përmbytje të mëdha për shkak të rreshjeve të dendura të shiut. Çfarë ka shkaktuar vdekjen e 2 personave? Uji ka arritur nivelet më të larta në më shumë se 50 vjet. Venecia po përballet me përmbytje të mëdha për shkak të rreshjeve të dendura të shiut. Çfarë ka shkaktuar vdekjen e 2 personave? Uji ka arritur nivelet më të larta në më shumë se 50 vjet dhe do të lërë shenja të përhershme në këtë qytet, është shprehur kryetari i Bashkisë së Venecias Luigi Brugnero. Tashmë qeveria duhet të dëgjojë. Këto janë efektet e ndryshimeve klimatike dhe kostoja do të jetë e lartë, është shprehur më tej ai. Sipas autoriteteve, niveli i ujit në qytetin italian ka arritur në 1.87 metra. Kjo është hera e dytë që nga viti 1923 që regjistrohet një nivel i tillë, pasi në vitin 1966 niveli i ujit shkoi në 1.94 metra. Pamjet tregojnë disa prej zonave turistike më të vizituara, të cilat janë përmbytur krejtësisht. Situatë kjo që u krijua pasi vendi u godit nga një stuhi. Sheshi i Shën Markut, i cili është një prej pikave më të urta të Venecias, u prek më së shumti nga përmbytjet. Bazilika e Shën Markut u përmbyt për të 6ën herë në 1200 vjet. Sipas një antari të Këshillit të Shën Markut, 4 prej këtyre përmbytjeve kanë ndodhur brenda 20 viteve të fundit.
Është qelur sot në Tiranë edicioni 22 i panairit të librit që ka rreth 100 ekspozues, botues, institucione kulturore përfaqësues nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali i Zi, nga të gjitha trevat shqipfolës. Gjatë ceremonisë së çeljes së panairit, botuesit ngritën shqetësimin se editoria shqiptare, e cila ka bërë hapa shumë të mëdha gjatë këtyre viteve, përballet me një indiferencë të dukshme të institucioneve shtetërore për të ndihmuar sistemin libror në Shqipëri. Ata thanë se vitet e fundit ka patur më shumë pavëmendje nga shteti krahasuar me vitet e mëparshme. Gjatë ditëve të panairit të librit, që është hapur në Pallatin e Kongreseve, do të ketë shumë aktivitete që kanë të bëjnë me botimin, përkthimin, me njohjen e kulturës europiane dhe ballkanike në Shqipëri dhe me rreth 80 promovime librash, që në orët e para të ditës së parë, qindra e qytetar u bën vizitor të këtij panairi. Shkojmë në publicitet tani. Kthehemi pas pak në ndihmë.